Luan. Lëshoja djalin. Kusho, dëgjomë. E kam kaq shumë inati që shpirtin kam ja nxjerr. E di. S'un e lëshoj, dush mu m'besu. E di, po. Kush? Mujna me liru. Nuk bëhet ajo punë. Na duhet me nxjerr hak. Nuk kemi nevojë me bo punë pa mendu me mirë. Lëshone. Tek ma e fundit, fajt i ka Kopili. Zaho. Djem, ju pe shini që unë çdo ditë po forcona. Polici me shtet është ma ndryshe dhe është ma mirë. Besomni. Bob, ti i njeh fort mirë ata. Ata s'kanë me na i falë. S'mujna me liru. Nuk muni ju me ditë ma mirë se unë. Shkodran. Kusha, masi po thu qështu, edhe pse po m'bjen boll shtirë, po fjala jote ka peshë te na, kështu që pe lshoj. Bravo. Vëje tonin dhe ngoni e tonin babit edhe ju kushtat e mi. Nuk keni me hup rrugën kurrë. Nuk bëhen këto sene qysh. Me mendime të shpejta. U menu mirë. Kopili shumë shpejt ka me na sulmu dhe ka me ardhë. T'jeni bindur. Nëse nim naj zhurmë, se i shohim që vinë, na duhet me bo një plan. Një duhet me nejtë mrena, na tre dalim jashtë, le të rrinë Luani mrena. Po, po, duhet m'u koordinu. Ti nuk mundesh me vazhdu edhe me sulmu dikan, ti duhet me nejtë edhe me pushu. E di, e di, pikërisht për këto po flas. Unë nuk po tham që luftoj si jo, edhe nuk është nevoja me luftu, është shteti. Janë institucionet o djem, ju jeni të ri. Ku ken shteti institucionet kur u plagose ti? Ku ken, qyr ku je? Shkodran, këto sene edhe në Amerikë ndodhin, krejt botën ndodhin. Ju e dini kum pas kolegë shumë të mirë polic dhe policia jonë ka dhonë shembuj të mirë gjithmonë. Keni kujdes, përgatitmi se Kopili i gjallë me shpirt parë nuk e len. Edhe ai pisi tjetër, edhe ai Zaho, kanë mi qu njerëzit. E kanë marrë vesh edhe ku jemi, edhe ku rrim. Dush me na kuptu neve, kuptoj që në pozitën që je, je një i shtetit, je një i ligjit, krejt. Po kaniherë... Shkodran vëlla jem, ndëgjo, e di që je impulsiv pak. Ama une menoj që duhet me ngu kushën jeton tashti, edhe po qum, edhe pe shlirojmë ato. Që është? A bo? Bo, po shkujnë në desen e pi marrëm, në market, edhe e bojnë ata një planin që shelan. Eh, tash, tash më keni qetësu dhe ma keni ba qefin. Ngomni mue, nuk keni me gabu asnjëherë. Na përtej shpis nuk kem ku me shku. Amo jo na me fillu të parët. Unë po shtrëngohna dita ditës edhe mane men fjalët e mia. Ku t'ja qesim pikën që aty ka me ardhë puna. Kemi me rregullu çdo sen. Rrën mos harroni naj supë ma merri. Mirë ba, stani. Are kush. Shtu. Pse gjithçka që ndodh në Prishtinë, unë duhet me qenë i ftum nga ana juj. Jo, gjithçka që ndodh në Prishtinë, unë kam gishtat edhe unë. Askush më shumë se ju nuk është i interesum që Jetoni të zhduket prej këtij qyteti. Kështu që sigurisht edhe ti ke gisht. Informatat tona thonë që kishit bo një festë të madhe atë ditë, kur keni mendu se u vra Jetoni, po? Megjithatë, ju nuk keni asnjë fakt kundër meje, asnjë. Andaj s'di pse më ftoni në këto biseda të kota informative. Zaho, të kisha lutë mos me lujt qetin se ata punëtorët e tu kanë fillu koxha fort me knu. Oh. Kështu që ma mirë trego vetë se sa... Jeni ju e njohun të trikat e policisë me mua. E kotë është kjo, e kotë është. Unë jam, si me thonë, i pastër si loti. Mirë. Ku ishit atë ditë kur u plagos Jetoni? Efektivi ynë. Jetoni ky, ky policia? Mm. Mm, mm, mm. Sa më kujtohet mu, isha si zakonisht në shtëpi. Na e dim ku ke qenë, po ma mirë trego vetë. Mos na mush me gënjeshtra këtu se s'i hin n'xhep kërkuj ajo. Jeni. Ë po bëhem nervoz pak. Ju thash se çka pata me ju thanë. Ma shumë flas vetëm në prani të avokatit. Edhe këto që e fola, fola goxha shumë. Do me thonë megjithatë dini ma shumë sa që po flisni, apo? Ju thash, flas vetëm në prani të avokatit tem. Që shkon mirë me folë, se për të mirë tonë e kemi, jo për diçka. Edhe ashtu fola, goxha shumë. Kaq. Në rregull atëherë, kolonel po e lirojmë. E, mos më thirrni më kot. Veç me pas edhe naj çadër në këtë farë shiu, s'kemi shku na, po të kallzoj. Po ju pas kryer. Si sheqeri. Ai, pas këtë po të kere të forta, po a pju rrugë për moja në ta? Shë, ti pruna kejt. Të i qi. Po të djem që më thërë. A i të ngua jo? Po, Qashtu, ngoni mirë. Jetonin e du gjallë. Me myt nuk mujtën. Që tash e du gjallë, shumë gjallë. Do me thonë, as ploni s'guxon me marrë. S'guxoni me përdor armë. As të ftofta, as të nxehta, as të vakta. E du gjallë. Se po kesh? Të vakta kush, qysh mos me kesh? I talentum këve. Faleminderit. Në gjë dënë teatra, dhe më shtim rrugë. A kina të njofshëm, a? A ja të më. Shash, kryet kjo punë, mos ta vini. Hajde, hajde, e të shefin, hajde, djema, djema, shko, ikim.